Nuk e ndroj. Robi, përshëndetje, don nga Smira. Mirë mëngjes. Marr profesionin, a? Mirë mëngjes. Dua shumë, 21 mirë se kam një. Atë do ja jemi. O, falses nuk e këshira mirë. Përshëndetje gjithëve shqiptarisë, juve, domon që shosh më shumë, inshallah keni fat, ju jec puna marr. Mirë se na erdhe. Si vesh na e prunë hithat? Po kja vajza mirë, mshtini më marr. Ti nuk e ke problem, po më duket për me hangër heq hithat. Po me hangër të ha sigur. Sikur salata, nuk e marrë vesheq, kjo është një thi ekstrem, që të i ka fara që... Ra interneti. Ra interneti, si gjithë që shumë dohë në emision, ra dhe këtë herë, duke falendruar operatorët tonë që nuk janë gjendje me siguru një internet për një lidhje të drejt për drejt, e njoftoni shohën dhe sigurisht do të rikthehemi përsëri. Deri atëherë shohim, ndoshta do të gjejmë ndonjë vend tjetër ku ka internet më cilësor. Edhe pse në Kosovë jena mrena territorit të Republikës Kosovës, nuk ish dashtë me u bon lavë këj farmoa beti. Dhe me thonë gjysme në thinjave që në dalin i kemi për shkak të internetit. Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi a e ki cilin operator e ki, po dhe me thonë të shkon hush. Nese, është tjesto a e që në rikëthen disponimin, kam njësë, kena njësë të u lodhë shpirtnish me këtë farë interneti në Kosovë. Dhe në me këshyrë me Sunrise-in me bo një bashkëpunim, ta shë mas. E shoha, a kemi internetin? Kena mas? Apo jo? Po robe. Okej, kërkoj falje, tani po ta kaloj linjen për sëri. Pa problem. Pra, veç i largove diso prej këtyne që me mundhe me i kap shlira. Mi prej. Se për mu e ma problem. Normal, as një tashti këto nuk gjek, se ja këmë thyja tha. Ti mund është më rekonve, se konve është ma së mundet njeri me bojt. E duhet i kam trosha, edhe gacat i shkymim me zjarë. Vis kena me improvizu pra dhe që ta të i shkym gacat. A një banë, po dhe me cigare, mund është më rekonve. Rekonve, re! Mëshej, hisht. Që shto? Po. Ndesha ne, ndesh, këne na... Edhe s'po vrejnë kur gjohë. Kur gjohë, heq, absolut. Se, mërë kështu? Mund e flejnë hinjë, tha, ti mund është me flejnë ndes. Po, a ke provu në ajer me flejti i tha? Provu nuk ka problem, prokolice në ta mushin smirakt, unë i së kulloj peshkin ta dhe leona në hitha. Për nga kjo veti interesante? Për në 2 vjetë kërë jam kom si thmi ekstrem që në zorë janë konë dhe shpija për mije. Qa ke po si fmi? Disë ka ma interesant? Midis shpijës, konë ora mbi 30 metrë në alësi, 20-20 i ka posë deri të këllivatorja gje, që kja pësirë konë së ku këtë ishë në tonel, kur se këna po në havonë për pjetë. Asë që këna ditë që po vjeshi që full në terë mi kanë gati, edhe blim kërë patonorë, nuk se të që në me dollë për jashtë e loj huti, senë, tarzonin majatorës, këm pas në rejshë lëhoqa, si vikindica, edhe me lefte këm pas në rejshën, pesha e jemi më më hypë në altë, më bësë sojlë, që mas këm pas beteru. E të një ata muë të ratë, këshim pas shku në orra me shkallë, një shkallë konë me onë fond, edhe muë të atë kanë shku me hongërë bukë, edhe onë e i vogël 2 vjetë, si ti kësho pas hypë në për shkallë, si lejkitre, maje shkallë, stani, asë me gëdzu më më thirë, asë më më leonë. Në onë a shpet një qebe, 2-3 qebe, këshin lidhë troqe të mbaj, 2 këto, të një fatimja ka shku kadal, unë e tani të njita për dega, me shpyrë që më kish pas more, më më qute pështë. E gruja, që ka thonë për ti më fillim kër vëqini njëftu? Qëfa reagimi ka posaja? Jam shqitë si i urë, se me pas ditë gruja bashkë që jam që shto pasha zëti natëm kishikët. Ishtu ta, po mi hagishta të kanë dhe asena, po më gjega. E tani jam shqitë njëri i urë të i sjelë që mësena, fëqirën që e ka mone këta, kja dhënë të jezëti të është. E diçka interesante tjetër që e përmende, ke që e ndalje dhe, në fakt, ki aftësi që me mbajtë temperaturat lartë? Temperaturat lartë, e lumi Allah si të lutë në të zëtë, jo zëtë një mamë, kja është
dhuntije zotit të të marrë. Së përna improvizën tash, pra? Me barnisht jam të kërë sukses botruar, që jam të imuj të anglest, zvistrant, astrojant, ketë me dokument gjallë. Ka e shërëj? Qa e të bëngë, shtë? Që i kanë sile i gushat, po gramatishke thirën do, nuk e di që po thirën ne, po, edhe smujnë që në reqin dhomti, pezmeton goja, pinot, fa bardhat, kuqe, ato i shërej për dëdet, që medicina ish problem, nuk ish që i shërën, ata jam ka ndodhë sefte në familje, e këm shëru familjen të jam vetë vetën, tani këm shku në miqasi, në shok, se mund që 20 vjetë shërej në përsmir, pleq, thmi, që ditën me mund krejt. Përveç këtyre, ma herët na i përmende disa smundje tjera cilat ka rrit me i shëllu të tafërmi. Lyrthat e kanëve, në gjermanisht që utë e ka një mëndë keqë, do më pulla shako për mas, do më qata e shërej, edhe në emnin e sojna nuk po mujë për mja përmend, dijët aja me shku pak si me temsel, ato e shërejt kanëve, lyrtha janë lyrtha begesit maj, Anglia s'ka mujt me shëru, rame smira e ka shëru ata djallë, domon për 4 det, dëshmi e gjallë. Kur doni, veni, i kam muestrat, i kam vetra. Dhe të tjetu griu bari, i 7 cilat për ndihmojnë shumë njës. Shumë njës, domon vesh një barnisht që akum gjithë 7 smuja me mërë zëtit i shëran që aja. O, Robi! Ja, une me tregu drejt Tarzan, prita diçka ma të veshan. Robi! Tregoj Tarzanit, prita diçka ma të veshan se sa cigare. Këllo kjo gocë, o? Kjo rrezikshme, Tarzan. Këto e loq nuk i marrë vesh, qeq. As ka ujë, si thuj një njerëzit mëson në i montaj në i sen. Këshëre autokalkja. Këshëre pja i ki kishë punë, zënë këshëre, Robi. Këshëre. Këta në dekterin 30 co, pa... I shkymi, heç pa nalë, pikë gjekësimi nuk ka. Kja vëndhje zëtit është. Tarzani tash ka me drëdhu një armatur 12, a është 12? 12, 12 dë fesh, e kam jetë dëmon për një stenishin, për Robins. A, të vëndhë, se në. Po më përzi se këm pas përnu një stenishin, më përzi ganë, se pas kanë ru Robi frekë, emisionin se e ka që një vjetë. E tash dhe me tonë, e kime e dredu që të... Po, e mora djallit një toj shumë të fort e pumës, Nike, dë feshe bona më këpot, po tash të takshime e dyta, me një gjesht të këpotën dë fije. Se dhe 150 kg ngreje me që të gjesht. E tash i shalla në këpotët që kja. Hajde. Tash po shkuj në... Hajde po të shruhëm Tarzan edhe të vërtetojmë ashtu të amën edhe për gjithë shikuesit tonë. Që njëherë si Tarzani i vitis, Tarzani i smirës. Ta përshkoj vest deri në edhe 30%, se 100% me shku kja shkon qëra shtete. Tja? Më du të lumi zët, të të kata t'i shtremoj. Okay. Përshalla që kja tu e ma, është me lup tjera. Hajde, përshohem. Ta shti përshkoj në Olani Marza. E që gjallë 30%. Vishë 30%, a? 30%. A ashtojmë edhe një 10%? Nuk banë vishë, bollësht. Bollësht. Bollësht, do mënë për që tërherë, muj me prunë dhe e këto. Okay. Që se bonë për qëra shtete, muj derin tukë me ujë. Se me mërë zëti, si të lutë në të të kohë, tra të ishtremë. E qëshke... Apo në premtojnë qështë të publikisht, që kur të rëzësht të kohë, tërta të kime në athirë prapë. Vetëm për qëra shtetë, o kja. Qështë kemë... Për qëra shtetë, pëse jo për Kosovën? Se për Kosovë halo një drekë në kushtë më majdy si jo shemëll. Një pullë të pjekë. Po të dhe që po punan kështë vëllënetarë e shte dhe pëse jo? Jam t'i dhonë në mbalë, në të mundësijën të eme, edhe shako njëri mundësijës, si gratis që të jam.